بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falenderojmë Allahun e madhruar, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, i dërgojmë përshëndetjet tona pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin dhe trasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi në muajin e Ramazanit dhe muaji i Ramazanit dallohet me veçorinë më të madhe e që në të është zbrit Kur'ani, është zbrit libri i Allahut xhalla xjalaluhu. Dhe të flasim për vlerën e Kur'anit është shumë vështirë sepse nuk kem mundësi që të i përfshijmë gjitha argumentet dhe gjitha fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat tregojnë vlerën e këtij libri madhështor. Dhe sado që flasim për Kur'anin, nuk kem mundësi që t'ja japim hakin atij. Nuk kem mundësi që të kryejm obligimin ndaj tij. Mirpo këtë libër madhështor mjafton që e ka lavdruar edhe Allahu me fjalët e tij. Po ashtu në çdo libër të nderuar besimtar dhe besimtare, në çdo libër të kësaj bote që shkruhet nga njerëzit, e gjen që autori tregon mangësitë e tij dhe të thotë se ka mundësi që të ketë ndonjë gabim, ndonjë tmet ky libër, dhe kushdo që gjen ndonjë gabim në to, atëherë me ball hapur pres kritikat dhe përmirësimet. Ndërsa libri Allahu xhalla xjalaluhu nuk është kështu. Allahu xhalla xjalaluhu në Kur'an, në surën e dytë që e ka radhit në Kur'an dhe ajeti i dytë i kësaj sure, Allahu xhalla xjalaluhu largon dilemat për këtë libër. Largon më dyshjet për Kur'anin. Thot, dhalika al-kitabu la rajbe fi. Kjo është libër i Allahut në të cilin nuk ka dyshim fare. Kjo është libër i Allahut në të cilin nuk ka dyshim fare. Hudel lil muttaqin, është udhëzues për të devotshmit. Dhe mjafton që të përmendim argumente nga vetë Kur'ani, nga fjalët e Allahut xhalla xjalaluhu, që e ka lavdruar këtë libër dhe i ka lavdruar ata të cilët kapen për këtë libër dhe që nuk do të devijojnë asnjëherë, nuk do të dështojnë asnjëherë, mjafton lavdrata dhe mjafton të tregohet vlera kur i sjellim fjalët e Allahut që e lavdrojnë këtë libër dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Jalla Jalaluhu thad në Kur'an, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Thad ky Kur'an udhëzon në rrugën më të mirë. Udhëzon në fjalët më të mira. Udhëzon në shprehjet më të mira. Udhëzon në moralin më të mirë. Udhëzon në adhurimin më të mirë. I bën njeriu të lumtur këtë botë dhe botën tjetër. Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Ky është Kur'ani i cili udhëzon në rrugën më të mirë. Pastaj Allahu xhalla xjalaluhu i lavdron ata të cilët kapen për librin e Allahut. Kapen për litarin e Allahu xhalla xjalaluhu.
litar i cili asnjëherë nuk shkëputet dhe asnjëherë nuk tollohet dhe asnjëherë nuk ka rrezik nëse njeriu kapet për to. Thot Allahu Jalla Jalaluhu والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Dhe ata të cilët kapen për librin e Allahu Gjellë Gjellalu, kapen për Kur'anin, o aqamu salat dhe falin namazin, inna la nudiju ajra al muslihin. Ne, thët Allahu, nuk jahum me shpërblimin e njerëzve të mirë, shpërblimin e njerëzve të dobishëm. Ky është Kur'ani, që ai i cili kapet për to nuk humb asnjëherë. Thot Allahu Jalla Jalaluhu në një ajet tjetër, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ju ka ardhur për juve, ju ka ardhur një dritë dhe një libër i qartë. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul as-salam. Dhe me këtë Kur'anin, Allahu Gjelle Gjelaluhu i ullëzën në rrugët e paqës, në rrugët e mira, i ullëzën ata të cilët e pasojnë librin e Allahut Gjelle Gjelaluhu. Sikur që ka treguar Allahu i madhruar në Kur'an, për vlerën e këti libri, vlerën madhështore, Thot Allahu Jalla Jalaluhu Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Thot sikur ta kishmi zbrit kët Kur'an mbi kodra dhe male, do t'i shihesh kodrat dhe malet të friksuara dhe të tmerruara dhe të trishtuara nga fjala e Allahu Gjelle Gjelalu, nga pesha që ka fjala e Allahu Gjelle Gjelalu. Sigur që Allahu në Kur'an nga tregon se si ky libër madhështor shëron smundjet e njerëzve, shëron smundjet e shpirtit, shëron smundjet e mendjes, shëron smundjet e pesimizmit. Thot Allahu Jalla Jalaluhu wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dhe zbresim prej librit të Allahut, prej Kur'anit, ajo e cila është shërim për besimtarët. Sikur që Kur'ani është krenaria e muslimanëve, është ngritja e muslimanve. Thot Allahu Gjelle Gjelaluhu wa innehu le dhikru leke wa li kaumik wa saufetus elun. Dhe aj është përkujtim për ju, për ty o pejgamber, dhe për umetin tan, wa saufetus elun, dhe do të pyteni për ta, dhe do të pyteni për të. Ky libër i Allahu Gjelle Gjelalu, kaq madhështor, kaq i rëndësishëm, a thua besimtarët, janë në dijeni dhe kam parasysh vlerën e këti libri, ai i cili është ka për këtë libër, le ta di se është në rrugën e vërtet. Ai i cili ka gjykuar me këtë libër, le ta di se ka gjykuar drejt. Ai i cili ka vepruar me këtë libër, le ta di se ka vepruar punë të mira. Ai i cili ec, në hapat e këtij libri, le ta di se ec në hapat e sigurt. Thot Allahu Gjelle Gjelaluhu
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Dhe ne këtë libër e kemi zbrit i begatëshëm, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Pasoni ata dhe friksoni u Allahut nëse dëshironi të jeni të shpëtuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam don më mësua umetin e tij për vlerën e këtij libri. Thot i dërguar i Allahut, khairukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Më i miri prej jush, më i miri prej jush është ai i cili e mëson librin e Allahut dhe ja mëson të tjerëve. Kjo është vlera e Kur'anit. Kjo është vlera e librit të Allahut xhalla xhelalu. Më i miri prej jush është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Këtë hadithe ka transmituar njani prej generatave të arta, Abdurrahman es-Sulemi, i cili thot kur e kam dëgjuar këtë hadith, thot 40 vite jam ullë në gjami dhe ja kam mësu njerëzve Kur'anin. 40 vite kam qëndruë në gjami dhe ja u kam mësuar njerëzve Kur'anin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, shembulli i ati besimtari i cili e lezon librin e Allahut është sikur shembulli i portokallit, i cili ka erë të mirë dhe ka shije të mirë. Thot shembulli i ati besimtari i cili nuk e lezon librin e Allahut është sikur shembulli i hurmës, e cila shije ka të mirë, mirë po nuk ka erë të mirë. Dhe thot shembulli i munafikut, i dyftyrshit, i cili e lezon Kur'anin është sikur shembulli i një pemeh që quhet Hanzale, e cila ka erë të rëndë, ka erë të keqe dhe ka shije të keqe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin tjetër, ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatu. Ata që punojnë me Kur'anin dhe që lexojnë dhe mësojnë atë janë dashamirë të Allahut dhe janë njerëzit të zgjedhur të Allahu xhalla xhelalu. Kur e fiton këtë epitet ti si musliman dhe si muslimane, kur do të jesh prej atyre që i ka zgjedh Allahu xhalla xhelalu, nëse e mëson librin e Allahut, punon me librin e Allahut, morali i jot është Kur'ani, sjellja jote është Kur'ani, fjala jote është me fjalët e Allahu xhalla xhelalu, atëherë e fiton epitetin e atyre njerëzve që i ka zgjedh Allahu xhalla xhelaluhu. Për këtë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër të tij na tregon se besimtarin zilia smira është e keqe. Mirë po, thot la hasada illa fi thnatain. Thot nuk ka xhelozi përveç se në dy gjëra. Ati të cilët Allahu xhalla xhelalu i ka dhënë Kur'anin dhe ati të cilët Allahu xhalla xhelalu i ka dhënë pasuri. Do thot në këto dy gjëra besimtarët duhet të garojnë dhe duhet të kenë zili ndaj njëri tjetrit me qëllim të mirë e jo me qëllim që ta dëmtoj tjetrin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Kur'anin, për leximin e tij, thot kush e lexon një shkronjë prej Kur'anit, thot e ka
shpërblimin e ka një vepër të mirë, ndërsa vepra e mirë shpërblehet me 10 fish e më shumë. Thotë nuk po thëmë Elif Lam Mim një shkronjë, mirë po po thëmë Elifun është një shkronjë, Lamun është një shkronjë, Mimun është një shkronjë, me këto i fiton ti 30 shpërblime tek Allahu Gjelle Gjelalu. Andaj, të ndëruar lëzër dhe motra, në këtë muaj të bekuar, në muajin e Kur'anit, në muajin e begative të shumta, në muajin në të cilën të parët tanë janë mbyllë në për shtëpitë e tyre, i kanë ndërprerë gjitha aktivitetet e tyre, i kanë ndërprerë edhe ligjëratat, edhe mësimet e tyre që i kanë pas me nxënësit, dhe janë mbyllë në shtëpijat e tyre apo në xhamia dhe kanë lexuar vetëm librin e Allahut. Kanë lexuar vetëm librin e Allahut. Dhe nëse ti lexon librin e Allahut dhe vepron me të dhe morali jot është Kur'ani, atëherë ka arrit ta kuptosh vlerën e Kur'anit. Në këtë muaj të bekuar, shfrytëzoje kohën tënde. Shfrytëzoj momentet, sepse nëse leximi i Kur'anit, nëse lexuesi i Kur'anit shpërblehet tek Allahu Xhelle Xhelalu për një shkronjë me 10 shpërblime më shumë, dije se në Kur'an, në Ramazan është shpërblimi edhe më i madh. Të jesh prej atyre që Allahu Xhelle Xhelalu thon ditën e gjykimit, siç ka në hadith, lexoje Kur'anin dhe ngritu në xhenet, sepse shkalla jote e fundit në xhenet është ajeti në të cilën ti do të ndalësh. Sa ma shumë që mëson Kur'an për mensh, sa ma shumë që punon me librin e Allahot, me fjalët e Allahot, me ajetet, sa ma shumë që i lezën ato, aq më shumë do të ngritesh tek Allahu Azzogjel. Mos ta humbi vlerën e Kur'anit, mos ta humbi krenarin ton, mos ta humbi atë që Allahu na ka dalluar nga gjithë umetet dhe nga gjithë popujt. Atëherë, nëse ne ja dim vlerën e librit të Allahut, do të ngritemi edhe më lartë dhe muaji i Ramazanit është një shans e mirë që ti shoqërohesh me librin e Allahut, që ti të afrohesh më shumë tek libri i Allahut, që ti të punosh me librin e Allahut më shumë, ta lexosh atë ditën edhe natën. Allahu na bëft prej atyre që punojnë me librin e Allahut. Allahu na bëft prej atyre që ja dim vlerën këtij libri. Allahu na bëf prej atyre që e lexojmë këtë libër dhe nuk e harrojmë. Punojmë me këtë libër dhe nuk e lëmë pas dore. Gjykojmë me këtë libër sepse këtu është shpëtimi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.